Jemi kthyer në studio, është me ne tashmë edhe zotja Edmonda Gjinasto, zëvendës kryeministër dhe ministër i ekonomisë. Mirëmëngjes dhe mirë se vini zotja Gjinasto. Mirëmëngjes zotë ministër. Mirë se u gjeta. Do të flasim për një sër çështjesh gjatë kësaj bisede sot. Do ta nisim fillimisht me një insert të pak ditëve më parë, një sinjal shumë pozitiv që ka ardhur në fakt nga qeveria e Azerbajxhanit për miratimin e projektit TAP. Ndjekim materialin dhe kthehemi në studio për bisedën. Qeveria e Azerbajxhanit pozicionohet haptazi pro projektit të gazsjellësit transadriatik për kalimin e gazit në Europë, i cili kalon edhe përmes Shqipërisë. Një ditë pasi ministrat e Shqipërisë, Greqisë dhe Italisë firmosën në Athinë marrëveshjen e bashkëpunimit, zëvendës ministri për industrinë dhe energjinë e Azerbajxhanit, Gulmamadi Avadov, tha për Business Week se TAP është favorit për të fituar dhe se është rruga më e mirë për kalimin e gazit azer në Europë. Projekti TAP ka qenë gjithmonë më i miri teknikisht, financiarisht i fuqishëm dhe më i realizueshëm. Marrëveshja mes tre vendeve është një themel i fortë politik dhe ligjor për këtë projekt, si dhe një mundësi e mirë që TAP të jetë pjesë e projektit të korridorit jugor të gazit. Shteti i Azerbajxhanit ka një rol të rëndësishëm në vendimin që do të marrë konsorciumi Shah Deniz në muajin qershor, se cili projekt do të jetë fitues për transportimin e gazit nga zona Kaspikut për në Europë. Vetë TAP në garë është edhe projekti Nabucco, i cili nuk parashikohet të kalojë në vendin tonë. Gazsjellësi TAP është me rëndësi strategjike për kontributin e pritshëm ekonomik për Shqipërinë, Greqinë e Italinë. Ky është edhe materiali përgatitur në fakt zoti ministër, javën e shkuar ju keni firmosur edhe një marrëveshje me homologët tuaj në Greqi dhe me homologun tuaj italian në lidhje me këtë projekt. Sa janë shanset që vërtet ky projekt të jetë fitues, nga i cili sigurisht ne kemi përfitime të mëdha? Shanset janë të mëdha, për arsyet që u përmendën edhe në insert. Këto shanse kanë të bëjnë me vetë aspektet teknike të këtij gazsjellësi, si më i shkurtri, me aspektet financiare, që kthimi i investimit, pra paratë që do investohen për këtë gazsjellës, do kthehen më shpejt se çdo lloj projekti tjetër. Po kështu edhe në aspektin institucional, se konsorciumi i TAP-it, që bën pra këtë gazsjellës, që ka marrë angazhimin dhe ka propozuar këtë projekt, i ka mbaruar të gjithë, themi, aspektet institucionale të përgatitjes së ofertës së tij në momentin e për momentin e vlerësimit që do bëhet në mesin e muajit qershor nga konsorciumi që menaxhon fushën gazmbajtëse të Shah Denizit. Pra të gjithë është një konstelacion, themi, i lumtur për gjithë faktorët dhe unë jam shumë optimist që vendimi, ashtu siç u shpreh nga zëvendës ministri i energjisë i Azerbajxhanit, është më se i mundshëm dhe tjetë pozitiv. Pra, bëhet fjalë për një linjë për të qënë më të sakt 800 km i gjatë tubash, në këmbim të 1300 km që është projekti Nabucos. Pra, edhe në kosto është një linjë e favorizuar kjo etapë. Po, jo vetëm në gjatësi, por edhe në dimension, pasi ky projekt është më fleksibël se të tjerët, me vendosin e disa pajisjeve, disa pompave të gazit, mund të dyfishohet kapaciteti transportues i gazit. Ndërsa, Nabucco ka sigurisht parametra teknik të tjerë që është shumë më i shtrejtë se sa ky projekt. Zotë Ministrë, cilat janë përfitimet konkrete, reale të Shqipërisë nga në qoftë se TAP, pra dhe ashtu si që ne shpresojmë të dalë fitues? Përfitimet janë direkte, janë edhe indirekte. Mendoj se ato direkte tashmë dihen që është fia ose pagesa për tranzitin e gazit, që në fakt nuk është ajo që përbën përfitimin më të madh nga ky projekt. Përfitimi më i madh përbën nga angazhimi shumë qytetarëve në punë për ndërtimin e tij, por edhe pasaj në shërbimet që do të krijohen nga mundësia e furnizimit me gaz të vazhdueshëm dhe të lirë nga ky projekt. Kjo do të thotë që do të ketë një mundësi të jashtëzakonshme për të angazhuar në tregun e ri të gazit që Shqipëria do ta ndërtojë. Do të thotë që do të ketë shumë biznese që të cilët duke përdorur gazin si lënd energjetike do ulin kostot. Do kenë teknologji të reja, do ulin kostot e energjisë, po kështu konsumatorët familjar do kenë energji më të lirë në shtëpitë e tyre. Dhe rrjedhimisht do kemi një, themi, një injeksion shumë të rëndësishëm për zhvillimin ekonomik, por edhe shoqëror të vendit. Pra, në tërsinë e tyre, është konsumatori shqiptar që përfiton nga shumë, më shumë nga ky projekt.
Gjithashtu, nga ky projekt përfitojnë edhe vendet fqinje. Janë të gjitha mundësit që të degëzohet ky gazjellës në vende si Maqedonia, si Kosova, si Malizi, ndërkohë është në proces dizenjimi i një gazjellësi të ri që fillon nga Shqipëria dhe shkon drejt Kroacisë, quhet projekti IAP, pra Ionian Adriatic Pipeline, gazjellësi Ionian Adriatic, gjë që është një mundësi edhe për vendet e tjera të rajonit. Por edhe Europa është përfituese, pasi me këtë rrugë të shkurtër, me këtë tubacion që shkon drejt Italisë, lidhja me rrjetin evropian të gazit është shumë pranë kufirit italian, kështu që do të jetë një kontribut i drejtë për drejtë për sigurinë energjetike të vetë Europës. Dhe, si që dhe e thash në takimin në Athinë, është një knajtësi e veçantë që Shqipëria bëhet kështu kontributore për sigurinë energjetike të Europës. Si ishte atmosfera në fakt aty takimin në Athinë? Ju keni bashkëbiseduar edhe me homologët tuaj pas në shkrimit të marrëveshjes. Atmosfera ishte shumë pozitive. Kishte një besim se ky projekt do të jetë ai fitues. Shprehja e interesit politik ose gatishmërisë politike është bërë që në 24 shtator në New York. Tashmë ky ishte një formalizim i marrëveshjes, mënyrës se si do të bashkëpunojnë qeveritë për sa i takon këtij projekti. Kjo do të thotë që janë ndërmarrë të gjithë hapat institucional dhe besimi është i plot nga qeveritë e tre vendeve, po edhe nga qeveria e Azerbajxhanit, që ky projekt do të jetë ai fitues. Ndërkohë, zotë ministër, ndalim në një tjetër çështje në këto momente, sigurisht që ka ndjeshmëri të madhe, sidomos privatizimi i Alpetrolit, nga i cili u prit shumë, u zhvillua një tender, u zhvillua një proces i cili u ndoq, të themi, me një vëmendje jashtëzakonisht të madhe, jo vetëm nga qeveria shqiptare, por nga gjithë shoqëria shqiptare. Ndërkohë që duket se Këshilli i Ministrave ka prishur negociatat dhe ka mbyllur negociatat me kompaninë e cila u shpall fituese këtij procesi Vetro Energy. Çfarë ndodhi realisht? Pse dështoj ky privatizim të themi me këtë kompani? Unë më lejoni t'ju bëj një saksim të vogël, qeveria nuk ka prishur negociatat. Negociatat janë bërë nga grupi i punës, nga komisioni për kadrus i ngritur për këtë qëllim. Dhe në fund kompania Vetro nuk e firmosi kontratën që duhet ta firmoste. Pra, procesi ka qenë, nuk ka qenë një themi dështimi i procesit, procesi ka qenë tërësisht transparent dhe në përputhje me ligjin. Çështja është se kompania nuk firmosi kontratën e cila u negociua. Këshilli i Ministrave, sipas ligjit përsëri, ka marrë vendimin që kjo ofertë e parë pra të quhet e pavlefshme. Dhe normalisht sipas provizioneve ligjore përsëri, duhet nga ana proceduriale të vazhdohet me vlerësimin e ofertave të tjera. Tani besoj që komisioni do të bëjë një vlerësim të tillë nëse duhet të shqyrtuar ofertat e tjera apo nëse duhet mbyllur si proces. Si proces kjo dhe të hapet një proces tjetër? Këtë nuk mund ta them tani, pasi për të hapur përsëri procesin e privatizimit duhet marrë një vendim tjetër. Në fakt, për jetës së vërtetës, le të themi këtë proces e ka shoqëruar, le të themi, një mungesë informacioni. Të paktën ne mediat nuk është se kemi qenë shumë të informuara për pjesën e transparencës, le të themi, të procesit të privatizimit. Prandaj edhe pyetjet janë të shumta se çfarë po ndodh me Alpetrolin. Unë do t'ju kundërshtoja këtu, pasi si asnjëherë tjetër ky proces është zhvilluar përpara kamerave, përpara syve të publikut, në dritën e diellit. Ka qenë një komunikim i vazhdueshëm me median, disa herë nga kryetari i komisionit të përkatës, zoti Dervishaj, i cili ka shprehur dhe ka bërë të ditur statusin e procesit negocimit dhe të vlerësimit të ofertave për këtë proces. Nuk besoj se ka ndonjë çështje e cila nuk është bërë e ditur për publikun, për sa i takon punës së këtij komisioni. Ai ka vepruar krejtësisht në përputhje me dispozitat që ka zhvillimi i një procesi të tillë. Pasi ju kujtoj që një nga provizionet shumë të rëndësishme të procesit të vlerësimit të ofertave, pra të legjislacionit që rregullon vlerësimin e ofertave, është konfidencialiteti i kompanive. Shkruhet një marrëveshje
midis institucionit dhe kompanisë që merr pjesë në tender. Është një marrëveshje konfidencialiteti, e cila sigurisht që është detyrim ligjor edhe i ministrisë për të respektuar, se kompanitë sigurisht kanë çështjet e tyre, kanë vlerat e tyre, shifrat e tyre, asetet e tyre që nuk duan të bëjnë publike. Ndërsa për sa i takon pjesës së respektimit të ligjit shqiptar për vlerësimin e ofertave, ai ka qenë, do të thoja, më transparent se sa çdo herë tjetër. Sot ministre, edhe një gjë të fundit, ju lutem këtu, në këtë moment që ne flasim, grupi punës në çfarë fazë është dhe a ka një deadline të caktuar të cilin është i detyruar ta respektojë për të marrë një vendim në rast se do të vazhdohet në këtë mënyrë apo do të rihapet tenderi? Ju përsëris, që është marrë një vendim i Këshillit të Ministrave, i cili e quan të pavlefshme ofertën e parë, tani besoj këto ditë komisioni do të mbledhet përsëri për të marrë vendimin nëse do vazhdohet me vlerësimin e ofertave të tjera ose do të mbyll procesin e privatizimit të Alpetrolit. Ngjarë. Mirë, një tjetër çështje po kaq e ndjeshme në fakt për konsumatorin shqiptar është edhe ajo që ka të bëjë me largimin e kompanisë ÇEZ. Tashmë prej disa ditësh është larguar nga Shqipëria, nga ana saj kjo kompani vet ka deklaruar se do të çojë çështjen në arbitrazh ndërkombëtar. Por çfarë dëmi sjell Shqipërisë dhe në këto kushte kur ne jemi, largimi i kompanisë ÇEZ. A e prish imazhin tek investitorët e huaj? Çështja e kompanisë ÇEZ është një çështje komplekse. Sigurisht që nuk është asnjëherë pozitive që të largohet një kompani nga mjedisi shqiptar i biznesit, por çdo kompani, kushdo qoftë ajo, që vjen në mjedisin shqiptar të biznesit, ka detyrime ligjore, ka detyrime kontraktore me autoritetet përkatëse shqiptare. Fakti është që kjo kompani nuk i ka realizuar detyrimet. Motivimi për të bërë privatizimin ka qenë përmirësimi eficiencës në këtë sektor, kaq të rëndësishëm që është shpërndarja. Ka pasur targete shumë të qarta të nënshkruara nga kjo kompani për sa i takon reduktimit të humbjeve në rrjet, për sa i takon detyrimeve që ka pasur ajo për të importuar energjinë mbuluar humbjet, detyrime të cilat ka pasur detyrime gjithashtu për sa i takon investimeve, pasi investimet sjellin uljet e humbjeve. Dhe fatkeqësisht këto tregues nuk janë realizuar nga kjo kompani. Pavarësisht nga fleksibiliteti dhe gatishmëria totale e institucioneve tona që kësaj kompanie të krijoheshin kushte sa më të mira për të realizuar objektivat e saj, ajo nuk arriti të realizonte as investimet, as objektivat për uljen e humbjeve, as ato për investimet. Cilat mendoni ju se janë shkaqet që sollën pra në këtë dështim, le të themi, pra e mori me 35% të humbjeve, shkuam deri në 50% të humbjeve, në fakt nuk u ulën humbjet. Pikrisht ato që ju thash. Në momentin e privatizimit, sigurisht, kur vjen një kompani si ÇEZ, një kompani ndër më të mëdha të Evropës. Në fakt, më falni që ndërprerë zonë ministri, ka pasur një deklaratë nga zëdhënësja e ÇEZ në Pragë, e cila ka deklaruar që Shqipëria është rasti vetëm në cilin ne kemi dalë në humbje. Kjo është çështja e tyre, po shumë nuk ka rëndësi se si kanë dalë ato, kjo kanë dalë, duhet të parë arsye pse kanë dalë. Po, fakti është që edhe në Bullgari ka probleme të ngjashme, edhe atje ka pak kënaqësi të mëdha për sa i takon mënyrës së operimit të kësaj kompanie, po kjo nuk është çështja ime, por të marrë sigurisht është çështja juaj e mediave. Por që t'i kthemi edhe një herë tek arsyet. Arsyet janë ato që përmenda. Nëse kjo është një kompani, do të thoya, gigante në tregun evropian, fakti është që në tregun shqiptar ata nuk kanë operuar sipas detyrimeve ligjore dhe kontraktore që kanë pasur. E kanë fjalën për sa i takon e përsëris investimeve, uljes e humbjeve, detyrimit për importin e energjisë elektrike për të plotësuar humbjet dhe njësër treguesish të tjerë të cilët tashmë të bien dhe kanë bënë me performancën e uljet të kësaj kompanie. E përsëris që dikush mund të thotë që institucionet shqiptare nuk kanë reaguar si duhet. Mund të them që reagimi ka qenë i duhuri, ligjori, ka qenë me motivimin dhe me gatishmërinë, me fleksibilitetin nëse doni, për ta ndihmuar këtë kompani që të realizonte objektivat e saj
një kompani e tillë, pra, që në perceptimin ton të parë ishte shumë prestigjioze, por me sa duket, siç është sqaruar dhe nga komunikimi intensiv që kemi pas me të, Shqipëria nuk ka përbër objektiv strategjik për ta, pasi orientimi të tyre, ose objektivat e tyre strategjike më pas, janë riorientuar në çështjet e tjera, siç ka qenë për shembull energjia bërthamore, apo prezenca në vende si vende fqinje të Republikës Çeke, dhe me sa duket edhe Bullgaria nuk është në strategjinë e tyre, në objektivat e tyre. Megjithatë, ne jemi në një proces komunikimi me ta. Tashmë ju e dini që ERE ka marrë vendimin për të caktuar një administrator për këtë kompani. Fakti është që treguesit kanë filluar më njëherë të përmirësohen. Më falë, zotë ministrë, kur thonë jemi një proces komunikimi, e qëfar kuptonë? Jeni ende në negociata, ndërkohë çështja do të shkojë në arbitrazh ndërkombëtar? Nuk ka asnjë njoftim për fillimin e arbitrazhit, njoftim zyrtar tek ne. Jemi në komunikim pasi është normale që të komunikosh me pronarët e kësaj kompanie, pasi akoma ÇEZ AS-ja, pra kompania MM, është pronare e ÇEZ-it, pavarësisht se administrohet nga një administrator shqiptar. Sigurisht, procesi është shumë i qartë, ligjërisht, do bëhet një vlerësimi i kompanisë, tashmë ajo ERE e ka hequr licencën e saj, dhe sigurisht, unë mendoj që në rrasë se nuk do të arrijet që të zgjidhen që është një problemet në një proces negociatës, dhe unë nuk jam shumë optimist se kjo mund zgjidhet, pasi pozicionet e palve janë shumë largë njëja tjetërës, atëherë sigurisht do shkojmë në arbitrash për të zgjidhur këtë çështje. Ndërkohë që gjatë ti procesi negocimi kam përshtypjen që ka sinjale qeveria shqiptare se sa mund të jetë edhe shumë edhe më shpërblimi që kërkon kompania ÇEZ në rast se çështja shkon deri në arbitrazh dhe sigurisht cilët janë argumentat tonë për të mbrojtur. Besoj që kjo nuk është e rëndësishme pasi po të flasim për para në kushte krize. Të dyja palët kanë detyrimet e tyre reciproke. Çështja është se sa të drejta edhe sa të argumentuara janë detyrimet. Por në çdo rast në vlerësimin tonë paraprak, kompania çeke ka detyrim ndaj institucioneve publike shqiptare. Flasim edhe për një çështje tjetër, zotë ministër, edhe pas akuzave publike të ngritura së fundi nga Partia Socialiste për çështjen e heqjen e licencës kompanisë ACR për minierën e Bulqizës dhe transferimin e lejes koncesionare, nëse do ta quajmë kështu, një kompanie tjetër. A ka qenë transparent ky proces? Nuk ka ndodhur asgjë e tillë. Çfarë me lejonit ju precizojnë në këtë që thatë. Ka pasur aksionet të blera ka kompania MM, një proces krejtësisht ligjor, që nuk ka të bëjë fare, deri në këtë moment, me Ministrinë e Ekonomisë. Licenca nuk është tjetërsuar, akoma vazhdon të operoj kompania Albanian Chrome, ose ACR, si jemi mësuar të aquen, dhe kjo do të thotë që kjo kompani ka të gjithë detyrimet, vazhdon të ketë gjithë detyrimet, dhe i përmbajtë gjithë provizioneve kontraktuale që ka pasur, po e njëta kompanija më përpara, pra kompanija nuk ka ndryshuar, është e njëta kontratë koncesionare, ka ndryshuar pronari, po kjo është çështje që nuk ka të bëjë fare me ne. Zotë Minister, në fakt sektori minerar në vëndin tonë është një nga sektore që duhet të gjenerojë sa më shumë të ardhura për ekonominë, sepse ne jemi sigurisht të pasur me sektorin minerar dhe vënd dhe pune. Konkretisht, si është situata, si paraqitet gjendja në të sektor në vëndin? Unë jam shumë i kënaqur të shikoj se gjatë vitit kaluar, sektori minerar ka pasur, do të thoja, një rritje shumë pozitive, si në aspektin e prodhimit, ka pasur rreth 30% rritje, por ajo që është më rëndësishme ka pasur një rritje në punësimin e këtij sektori. Janë rreth 10.000 punësuar të rinë në këtë sektor, që ka ardhur si rezultat i mundësive që janë krijuar për kompanitë e ndryshme, për bizneset e ndryshme, për të angazhuar në përmendarin qoftë kërkimore, ashtu dhe të shfrytëzimit të mineraleve tona. Sigurisht, kjo është një zhvillim shumë pozitiv, po sektori ka sfida të rëndësishme,
që veçanërisht sfida që kanë bënë me standardizimin dhe konsolidimin e tij. Dhe standardizimi ka si objektiv kryesor pikrisht standardet e punës së punojësve, standardet e sigurisë së punës së tyre dhe sigurisht edhe të përfitimit nga aktiviteti mineral të punojësve si individ, por edhe si komunitete. E kam fjalën për ato zona ku janë këto minjore, ndodhen këto minjera dhe do të jenë përfituese të ato të këtij aktiviteti dhe të vlerave që krijohen nga kjo aktivitet kaq e rëndësishëm kombëtar. Për këtë kemi mbledhur një task force para pak ditësh për të parë të gjithë problematikën e këtij sektori. Task force-a u mblodh në Bulqiz. Është ngritur një task force kombëtare e cila do të merret me gjithë ndryshimet e nevojshme legjislative që duhen që ky standardizim të jetë sa më i shpejtë dhe sa më i garantuar dhe të monitorohet në mënyrë sa më korrekte nga gjithë institucionet të cilat merren me këtë punë. E kam fjalën për ministrin, e kam fjalën për AKBN-n, e kam fjalën për Rishmin, pra për atë institucion që merret me inspektimin e minjerave, por edhe nga autoritetet vendore, të cilat kanë gjithashtu përgjegjësinë e tyre për të administruar dhe për të menaxhuar mbarvajtjen e këtij sektori. Kalojmë në fund edhe tek pjesa politike. Angazhimi juaj politik sigurisht si nënkryetar i LSI-s tashmë ka nisur fushata dhe pse jo me intensitet të plot, me çfarë bilanci shkon Lëvizja Socialiste për integrim në këto zgjedhje, në zgjedhjet e qershorit? Para të gjithash LSI shkon me një bilanc shumë pozitiv në aspektin politik. Pasi ka kontribuar në mënyrë të jashtëzakonshme për të vendosur një standard të ri politik në politikën shqiptare, ka thyrë disa tabu, që ndonë se dikush ishte skeptik 4 vjetë më parë, sot rezulton që ato tabu ishin të nevojshme për të thyrë, pasi tashmë politika që ndronë më afer, ose themi humnera midis dy ekstremeve politike është mbyllur, deri një farmase, sigurisht. Kemi pasur përpjekje serioze për të angazhuar dhe për të konvergjuar qëndrimet politike të forcave të ndryshme mbi çështjet e integrimit evropian, çështje që janë me interes kombëtar, dhe ne jemi shumë të kënaqur që kontribute për këtë ka dhënë LSI. Po kështu në aspektin e politikave konkrete, LSI ka dhënë kontribut të veçantë në realizimin e lëvizjes së lirë qytetarëve, një kontribut i drejtë për drejtë i saj, po kështu edhe në shumë politika ekonomike, për shembull, për sa i takon heqjes tatimit me të ardhurat për një fashë të caktuar të të ardhurave deri në 300.000 lekë, ka qenë një propozim. Pra vendimi më i fundit i marrë në qeveri është i LSI-s që në vitin 2009 është në programin ton. Po kështu kanë qenë dhe propozime të tjera që kanë të bëjnë me lehtësimin e bizneseve, konkretisht për prodhuesit, heqja të vëshës nga makinerit, është një propozim i programit LSI-s të vitit 2009, por edhe aktiviteti i përditshëm i institucioneve që drejtohen nga LSI ka pasur impakte pozitive. Në perceptimin, është shumë e rëndësishme që edhe në perceptimin publik, LSI shikohet si një forcë e tillë, si një forcë që sjell stabilitet, si një forcë që përqendrohet tek integrimi evropian dhe mbi të gjitha përqendrohet tek qytetari shqiptar. Dhe nuk është vetëm perceptim, po është një perceptim shumë i drejtë pasi LSI pikërisht këtë ka madhore në të gjithë vëmëtarin e saj politike. Kështu që ky është bilanci, do të thoja me pak fjalë, por sigurisht që mund të flisni më gjatë se në këto 4 vite kontributet e LSI-s janë shumë më të gjëra. Me këtë bilanc ne shkojmë në zgjedhje dhe sigurisht do të vazhdojmë të bazojmë platformën tonë zgjedhore mbi arritjet tona më të mira, mbi profilin ton tashmë të spikatur politik dhe mendojmë se qytetarët shqiptar do vazhdojnë që ta mbështesin gjithnjë më shumë, gjithnjë më në rritje këtë forcë politike. Studentë Gjinasto, në fakt, cilat janë pritshmërit që Lëvizja Socialiste për Integrim ka për 23 qershorin? Pritshmërit e LSI-s janë që kjo mbështetje që unë fola
të vazhdojë dhe të rritet, dhe gjasat janë shumë pozitive, pa diskutim, se çdo perceptim që nuk përkthehet në vota, e përkthyer në vota do të thot mandatet, do të kërkon LSI-ja. Jo, e përkthyer në vota do të thot përgjegjësi më të madhe. Pasi sa më shumë përgjegjësi politike të kesh, aq më shumë je i detyruar të realizosh të gjithë premtimet që ke bërë. Sigurisht me themi me peshën e pushtetit që ne kemi administruar, jemi shumë të kënaqur që premtimet kryesore zgjedhore që kemi bërë vitin 2009 janë realizuar. Dhe kjo është një, do të thoja, një arritje për çdo forcë politike e cila e bazon të ardhmen e saj mbi besimin, dhe mbi përgjegjësinë e premtimit që i ka dhënë qytetarëve shqiptar. Po sigurisht që ne duam që të rritemi si forcë, si peshë politike, duam të rritemi si mbështetje zgjedhore, pasi jemi të bindur që politikat tona janë ato që mbështeten nga qytetari, politikat tona i shërbejnë vendit, i shërbejnë në planin kombëtar dhe jo vetëm partijak vendit. Kështu që me këtë pritshmëri ne futemi në këto zgjedhje dhe jemi të sigurt që qytetarët shqiptar me inteligjencën e tyre, me realizmin e tyre, do të dinë dhe të bëjnë zgjedhjet e duhura, duke vlerësuar pikërisht për ato vlera që ka LSI-ja, si një forcë politike shumë, do të thoja, vizionare, si forcë politike që mbi të gjitha ka në qendër të gjithë vëmendjes së saj qytetarin shqiptar. Mi, edhe një gjë të fundit, zotë Xhinasto, të flasim pak edhe për qarkun në cilin ju jeni përgjegjës, jeni kryetari i grupit punës për qarkun e Elbasanit. Cilat janë ato çfarë ju do të bëni gjatë takimeve që keni pasur në teren, sepse ne kemi parë që ju keni nisur punën. Cilat janë problematikat më të mëdha të këtij qarku dhe si do të ndërhyni ju tek ato? Elbasani është një qytet shumë, do të thoja, me vlera në tërsinë e qyteteve tona. Qarku i Elbasanit është një qark i madh, i cili ka qenë një kontributor shumë i rëndësishëm për zhvillimin e vendit. Në planin ton për Elbasanin janë disa prioritete, të cilat sigurisht duan të ndërtojnë rezultate objektiva arritje të ngritura pikërisht mbi këto premisa shumë të rëndësishme që i ka Elbasani, qyteti i arsimit, qytet kulture, qytet industrial në të kaluarën, por që sot ka sfida. Dhe këto sfida kanë bënë, qoftë me mjedisin, qoftë me mbedjet urbane, qoftë me cilësinë e ajrit, kanë bënë me punësimin, që akoma mbetet një problem në Elbasan. Kanë bënë me shëndetësinë, duhet që atje të bënë disa investime, të cilat janë në proces duke realizuar, por duhet të përfundohen. Dhe sigurisht ka nevojë edhe për zhvillimin e disa sektorëve, të cilat do t'i sigurojnë Elbasanit një zhvillim më të shpejtë se sa kemi sot, siç është për shembull turizmi, ka bukuri natyrore të jashtëzakonshme Elbasani, ka aftësi kurative natyrës e Elbasanit të jashtëzakonshme, për shembull zona e Shpatit, Malësia e Shpatit, apo dhe zonat e tjera. Kështu që shfrytëzimi i këtyre, do të thoja, aseteve që ka ky qark, dhe edhe pozicionimi gjeografik, pasi Elbasani është, themi, në kryqëzimin e rrugëve kryesore që ka Shqipëria veçanërisht, ato rrugë që e çojnë dhe e lidhin me tregun e rajonit. Dhe kështu Elbasani tashmë, edhe me këtë afërsi që do të krijohet me Tiranën, me rrugën e re, do të jetë një, do të thoja, një qendër shumë e fuqishme, jo vetëm industriale, një qendër punësimi, por do të jetë një qendër ekselencës edhe në arsim, veçanërisht për arsimin profesional. Pasi mësuesia është traditë pa diskutueshme e Elbasanit, por dhe në aspekte të tjera, për kualifikimin e teknikëve, menaxherëve, profesionistëve, të cilët do të japin Elbasanit një dhe gjithë Shqipërisë një impuls të jashtëzakonshëm për zhvillimin e saj për të ardhmen. Sot i ministri, ju falenderojmë shumë që ishit sot në studio me ne. Faleminderit juve. Është kënaqësi. Mirë, shikues të dashur, kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme. Ju falenderojmë dhe ju që na ndoqët. Bashkë jemi nesër. Mirupafshim.